shtator, i harojm plazhen, i harojm gjitha, edhe rikthehemi tek librat. Por ne kemi zgjedhur t'ju tregojmë tek shqiptar të mrekullueshëm, zyrën me shumë libra të një departamenti të drejtësisë në Warwick, një prej universiteteve top 10 në Britaninë e Madhe, ku pedagogu Andi Hoxhaj është një shqiptar, është një shqiptar nga Vlora, megjithëse Vlorën e ka ruar fare Andi, besoj. Unë po ta kujtoja një çik. Po, pra Vlora nuk t'ikin nga zemra. Ne ikim nga Vlora, ikim, po Vlora nga neve. Po. Këtë po mendoja ndërsa nuk e dija që ishte nga Vlora. E kam njohur në të gjitha postimet e tij në rrjetet sociale, në Twitter kryesisht, ndërsa në këtë universitet prestigjos të Britanisë së Madhe është gjithmonë një ftuar, një nobelist apo një politikan, është Hillary Clinton. Herë në fundit për Hillary shkruajte në dritare diçka të kërkova. Ai është gjithmonë aty, është gjithmonë në takime, është gjithmonë prezant. Siç është prezant në jo vetëm për te universitetit, për te faktit që studentët janë nga gjithë bota në këtë universitet prej më të kërkuarve në Britani, po është prezant edhe në jetën e shqiptarëve të emigracionit, për cilën ka për të treguar sot. Edhe ndaj doja ta ndaja me ju këtë takim me Andin, një shqiptar i mrekullueshëm në një universitet të rëndësishëm, i cili të fton të investosh në optimizëm, sepse jeta mes librave është ajo që të çon diku, asnjëherë para atë. Kjo është e sigurt. Nga Vlora i ke shumë shpejt. I ke 4 vjeç? Nga Vlora 4 vjeç, po jam kthyer në moshën 8 e gjysëm dhe pastaj kam mikur 16. Dhe përsëri. Gjermani, Angli në kolegj, gjithë. Po në Gjermani mbas rënies së komunizmit kam ikur me prindrit, si të gjithë emigrantët, pastaj prindrit që kishin dëshirë që të ktheheshin në Shqipëri të investonin në kapitalizmin e ri që po ndërtohej në Shqipëri mbas rënies së komunizmit. Dhe un pastaj kam ardhur për studime në kolegj dhe nga kolegji shkoj të lartë master edhe duke vazhduar doktoraturën këtu dhe tani je këtu. Do të thënë prej kohësh që këtu bëre masterin, bëre patë shkollimin, patë doktoraturën, tani je pedagog në këtë universitet. Mua po duk unë ndërsa kaloja ecën për kampus, ecën në për këto zyrat me portrete njerëzish të gjithë në mosh, me shumë libra, që si e bëjnë, ekspozojnë ke dera e zyrës librat që shkruajnë? Po, dhe paka shumë si në Shqipëri më kujtohet kur ta kishin nxënës të parë, më që i çonin te tabela e nderit. Edhe këtu më është si traditë që kur publikon librin, domun të çohet në korridor. Të çohet në korridor. Edhe pranë zyrës. Kur do jetë libri yt tek zyra jote? Në nëntor. Përse bëm fjalë libri? Çfarë është? Libri është një studim për luftën kundër korrupsionit dhe kryesisht unë studioj si Bashkimi Evropian lufton korrupsionin dhe si influencon politikat e saj për të luftuar korrupsionin në vendet anëtare. Dhe unë e kam zgjeruar dhe në vendet kandidate dhe një kapitull është edhe i dedikuar për Shqipërinë dhe unë aty shikoj që si shikohet korrupsioni dhe në ç'a natyre. Momentalisht, Bashkimi Evropian e shikon korrupsionin si një impakt negativ që ka në rritjen e investimeve dhe ekonomisë. Po korrupsioni ka impakt për te i tyre, si sidomos në jetën sociale, edukimin edhe investimet me radhë. Dhe unë e libër dhe më bëj disa rekomandime të kësaj natyre dhe mundohem që të ekspozoj ku ka mangësi në politikën e Bashkimit Evropian, po dhe gjithashtu të vendeve antareve dhe vendeve kandidate. Do t'i përkushtohesh me një fjalë një jetë akademike, kjo është ajo që të rreq apo drejtësia ka shumë mundësira? Me thënë të drejtën, nuk kam dëshirë që të shikoj edhe pak jashtë, më duket sikur gjithë jetën jam në shkollë. Edhe si nga shkolla. Më futet edhe mua thëndisin, edhe mua më duket sikur jam rikthyer në shkollë, po çfarë shkolle? Po kam dëshirë që dhe në të ardhmen të punoj dhe jashtë akademisë, mendoj dhe mund të më bëj dhe një pedagog akoma më të mirë kur ke pak eksperiencë pune. Jashtë. Po këtu si është, ka student shqiptar, unë vetë kam eksperiencë me një djalë shqiptar që mbaroi si vjetë edhe... Po ka disa... Është e vështirë do më të vish në këtë universitet? E vështirë është sepse duhet të kesh mesatare. Do të thonë në Shqipëri me mesatarin duhet të jetë mbi 9, po nuk është e pamundur se siç folëm, domethënë ka studentë shqiptarë që kanë ardhur këtu, edhe unë do t'i inkurajoja që të vinin dhe gjithashtu në qeveria britanike ka një scholarship çivni që financon jo vetëm shkollimin, po edhe jetesën e atyre dhe këtë vit që vjen çivni do t'i shtojë fondet, diku vjet ka financuar te 4-5 4-5 bursa. Këtë vit që vjen mendoj që të jetë mbi 8.
Po dhe neve vet kemi bursa që financojmë vetëm shkollimin, po jo ndonjë. Jo ndonjë. Po, sepse përndryshe është shkollë shumë e shtrenjtë. Është e shtrenjtë, po ka mundësira, domethënë si apo atë kurti. Si erdhën këtu shkollë? Unë këtu erdha më vonë, mbasi kisha marrë shkollën e lartë, erdha në master dhe kisha mesatare të mirë. Ndjes vetëm do të pyes, po çoj zhurmë një fëmijësh. Ç'a ndodh këtu? S'ka filluar shkolla besoj. Po kampusi jonë është shumë interesant sepse nuk është vetëm kampus universitar, por ne kemi edhe një qendër kulturore, nëse pe kur hyrëm që quhet Warwick Arts Center, që është qendra e artit, aty ka dhe kinema, ka dhe ekspozita, ka dhe gjëra të tjera. Edhe vinë të zonës komplet. Edhe vinë edhe të zonës që shikojnë edhe shfaqje ose filma. Kampusi i jep mundësinë studentëve që të jetojnë këtu për pak kohë, besoj. Po, në kampusin zakonisht mban studentët që janë të vitit të parë, pastaj ata kur shkojnë në vitin e dytë duhet të shkojnë të jetojnë jashtë kampusit dhe u lënë në dhomat për atë që do vinë në vitin e parë. Po mundohet më që tjetë edhe për familjen e hapur, ka dhe qerdhe për kolegë që kanë familjarë që mund t'i lënë fëmijët afër në qerdhe ose në kopësht. Sa ka kërështetet? Sa student ka? Gati 8000 student. Po staff? Në, da ku qik? Jemi diku tek 1700. 1700. Ishte e vështirë të bëshe pjesë e këti stafi? Ishte, në fillim ishte pak, më në aplikova, pasaj më vonë më kanë në barë, po këtu është një sistem që neve gjdo vit evaluojemi për punën që bëjmë, edhe në qofse ka rasti që neve nuk kemi dhe ashtë të mbina të rishet vëmëndia ose duhet që të përmirsojmë. Dhe mendoj se është shumë e mirë për këtë dosë, për të zhvilluar, për të ndryshuar. Po, edhe për të ndryshuar dhe përmirsuar. Plus pasaj dhe teknologjia, neve kemi fullur shumë e më shumë në çdo vit, po thuaj se është akoma më e avancuar. Për shembull, tregove për departamentin e teknologjisë, çfarë ndodhte aty tani? Tek departamenti i teknologjisë po punon bashkë me Jaguar Land Rover dhe po eksperimentojmë për baterinë e re për makinën elektrike që Jaguar pres që të nxjerrin në vitin 2021. Kanë nxjerrë një prototip edhe një që ka dalë në treg, por është edhe një disa të tjera që po vijnë. Është departamenti i ekonomisë se ka shefin e departamentit, djalin e Nobelistin e ekonomisë, etj. Emra. Theresa May e kishte kabinetin të gjithë nga Warwick pothuajse të diplomuar këtu, ndërsa shumë politikanë vinë. Hillary Clinton ishte e fundit apo kush ishte i fundit? Këtu ka ardhur Bill Clinton kur ka qenë president. Fjalimin e tij të fundit në Europë për politikën e jashtme e ka dhënë këtu. Këtu vinë edhe kryesisht edhe nga vendet e Commonwealth-it, nga India, nga Australia, edhe që vinë që japin në fjambit. Dhe neve kemi dhe shumë të famshëm që quhet Warwick Economic Summit, që është summit i ekonomisë, që bëhet nga student, edhe ka nobelistë të ndryshëm, ka dhe politikanë të ndryshëm që vinë, edhe ai bëhet çdo vit në shkurt, për atë madje ka dhe bursa që studentët shqiptarë që studionë ekonomikun, unë do t'i inkurajoja që të shkojnë në website-in në universitetit, të shikojnë edhe mund të aplikojnë edhe mund të vinë. Dhe ajo summiti ka fonde mjaftueshme që mund t'i akomodoj me vizë edhe me ardhje këtu. Do të thënë, asgjë nuk është e pamundur për një djalë, sepse apo për një vajzë nga Shqipëria, prindet e cilit mendojnë gjithmonë që okay, nuk e lek, nuk e dije, nuk e të ardhme. Jo, mund të dalësh. Mjafton të jesh në internet, mjafton të jesh kërkues, mjafton të duash këtë atmosferë që mua apo më bën ta dua shumë sot, të ndihem shumë mirë pavarësisht 33 gradëve që ka Londra në këtë ditë e pabesueshme, por më bën të ndihem mirë sepse mendoj që kjo po t'i përket gjithëve. Ti je një shembull i tillë, që tregon se një djalë nga Vlora, që shkoi në Gjermani me prindit sa kohë dhe pastaj në kolegj erdhi në Londër, ja doli vet. Ja doli vet, ta arri deri këtu dhe vazhdoi akoma më tepër. Mendoj se pse po, sot mundësit, sidomos në botën globaliste që ne jetojmë, mundësit janë pa fund që ne mund t'ja dalim. Unë që shikoj dhe me që neve akoma duhet të investojmë pak më shumë, është edhe në anën e teknologjisë dhe investimi që studentët të marrin më shumë, se të paktën shumë ku kam marrur prindë e mi, po dhe unë deri diku gjithçka ishte që duhet të shkoja në librari, duhet të hapje libra, duhet të merrje shënime, siç po më tregoj për një intervistë që bëre për librin tuaj, kurse sot është shumë kollaj sepse janë online, po kërkon edhe pak investime resources
që ajo mendoj se duhet të investojnë që të gjithë. S'është e pavarshme. Ka shqiptarë të cilët të pyesin, të kërkojnë, të ndihmosh, domethënë si funksionon me shqiptarët në Britaninë e Madhe, apo nuk janë fokusuar gjithë ke shkollimi, janë njerëz që kanë ardhur të punojnë edhe. Ka mix faktikisht, mua faktikisht më kanë kontaktuar shumë nëna. Nëna. Nga Shqipëria? Nga Shqipëria, ose që janë në Europë, më rast në më të fundit, ishte një nënë në Greqi, që vajzë saj kështë aplikuar në Britaninë e Madhe dhe ishte pak jo e sigur, sepse notat kanë dalë në datën 15 gusht, edhe nuk e dinte dhe si ishte, dhe më kontaktojnë hera herës që më pyetin që si mund të aplikojnë, shumicën dhe më duan të adinë si është procesi i aplikimit, unë me sa munde mu kam munduar që t'i jap ndihmë që u shikoj atë në letrën e motivimit që duhet bëjmë sa është e rëndësishme, po dhe notat, ose u jap këshilla ku mund vënë që t'i konvertojnë, dhe kështu kam një raport disi, po mundohem më sa mundem. Sepse paqartësia e shkollimit, sidomos të nënave për fëmijët, është e madhe. Dhe më duket kjo është një hallk që mungon në Shqipëri, që Anglia e ka shumë të fortë, faktin se si krijon servis. Ndërsa ne nuk na mungon ky krijimi një servisi që ndihmon njerëzit të shkojnë ku duhet. Mendoj se këtu mund të luret pak një rol më proaktiv edhe nga Ministria e Arsimit, mund të thoja edhe nga Ministria Jashtme, sepse unë shikoj me ambasadën amerikane ku bëjnë disa panajire për Fulbright. Mendoj këtu mund të jetë diçka që edhe ambasada britanike në Shqipëri mund të bëjë, të organizoj më shumë panajire që si mund të vinë të studiojnë në Britaninë e Madhe. Mirë do ishte ndofta dhe pedagog ose student që ka një eksperiencë në Shqipëri të bëj një panajirë që ne mund të diskutonim për këto. Me sa di British Council në Tiranë bën disa informime të kësaj natyre, por nuk e di domosë se ç'a impakti mund të ketë. Çfarë do të nesh kemë në Shqipërinë ende? Sa e largët është për ty përveç faktit që është familja? Është edhe afre dhe larg. Domthonë ka raste që vërtet ndihem shumë pram, ka raste që jam larg. Të qenit shqiptar s'do m'ikë asnjëherë, sepse jam rritur, kam kaluar një kohë shumë të mirë, po mundohem që të mbahem me Shqipërinë kryesisht tani me studimet. Më mundohem që në studimet që unë bëj, gjithmonë ta shikoj edhe fokusin e Shqipërisë dhe më erdhi keq se pash një studim të ri që kishte dalë, që Shqipëria ishte në rajon që prodhonte më pak studime, domethënë akademik shqiptar, prodhonte më pak studime në të gjithë rajonin. Edhe mendoj se edhe neve duhet jemi pak më proaktiv me rastin në mënyrë që të studiojmë pjesë ose sektor të Shqipërisë, edhe ndofta hapim një debat publik ose një diskurs që është më efektive, që mund të sjellë zhvillim ose të paktën debat më cilësor. Ti vetë përfshihesh në debatën në Shqipëri, për shembull debati për reformën drejtësinë, ndjeve ngasje apo ashtu përfshir? Unë faktikisht jam pak i tërhequr, nuk dua që të hidhem kur që të gjithë hidhen, edhe presë në për rezultatës, se si që për shikoj me reformën në drejtësi, për momentin është bërë shumë polemike. Ajo në thelbë ose në letra, më më duke që është bërë një punë e mirë, por nuk më përqenë fakti tani se edhe disa që mund të kritikojnë, po në quenë sigur janë armisht të reformës. Edhe ajo nuk është produktive, sepse patriotizmi nuk i përket askujt, asë një partije dhe asë një rritë, më të qenit shqiptar. Ti ke drejt të flasësh. Ti ke drejt të flasësh, edhe ajo nuk është. Ose, ne po marim disa masë e zëmë në Britani, ku disa politikan blokojnë në Twitter njërëzit që i komentojnë atyre, njëta që ka ndodhë edhe në Amerikë. Edhe gjykatat ka marrë vendim dhe në Amerikë po dhe këtu që një politikan nuk mund t'i blokojë dot njerëzit në Twitter, për arsye sepse ne kemi të drejtën e lirisë së fjalës që të flasim. Edhe është një lloj komunikimi dhe ishte edhe interesante se kushtetuta është rritur, është shkruar vite mbi 300 vjet që se kanë imagjinuar që do kishte do flitet për Twitter. Megjithatë më bëri përshtypje, më tregove për ndikimin e Akademisë së Shkencave në Brexit. Në mënyrë se si kur unë pyeta me kë ishin direkt kundër apo pro, më dhe një argument të bukur. Akademia e Shkencave në Britani ruan një lor shumë të madhë, sidomos në debatin publik që ndodhë. Ata mundohen që t'jenë asë një ansë edhe t'jenë sa më ekspert në interpretimin e tyre. Për gjatë debatit nuk u përfshin që t'ishin pro apo kundra, sepse
akademia këtë kaq asnjë nuk përfshihet. Pavarësisht se edhe neve kemi bindjet tona politike dhe këtu në fakultetin ton, ka lloj-lloj që po prap, mundohemi që të bazohemi në fakte dhe Akademia e Shkencave këtë ka bërë. Mendoj që në Shqipëri do ishte mirë që të merre një rol i tillë, sepse do t'i drejtonte edhe opinionin publik për të bazuar në fakte dhe jo vetëm në cilët krah ose cilat agenta duam. I lejon Shqipëria mundësi njerëzve si ty të ndërhyjnë në debatin publik ose të ndikojnë ose të ndihmojnë. Me Shqipëria kam parasysh Shqipërinë institucionale, jo Shqipërinë e medias, sepse Shqipëria mediatike unë jam një prej njerëzve që kam dalluar dhe më njëherë doja të ofrova një mundësi për të shprehur në dritare. Dua të di a ju japin juve dritare politikanët shqiptar. A keni mundësi për është mix. Më bëra një eksperiment edhe më vjen mirë që ta ndaj me juve. Vjet kur u fol sikur do hapeshin negociatat me Shqipërinë që realisht nuk u hapën, u tha që për vitin që vjen u hapën tek faqja e ministrisë jashtme disa shprehje për interes. Që thoshin ata që kanë studiuar jashtë, sidomos ata që kanë PhD, do jepet prioritet që mund të merren si konsuler të jashtëm për ekipi që do drejtohet negocios. Edhe unë dërgova CV-n edhe në letrën e motivimit për eksperiment më shumë për të parë që a ka vërtet me metrokraci apo jo. Edhe asnjë s'ktheu përgjigje. Dhe më vonë pastaj kur fola me njerëz që njoh, i thash, "Po mirë, ju publikuat në online, më smora asë një email, se zakonisht më mere dhe një email që faleminderit, por nuk u zgjodhe." Edhe më thanë, po pse s'na the neve, ti ta kishim zgjedhur neve dhe... Kjo mungesa institucionale duhet të përmirësohet, sidomos kur janë për çështje që janë shumë të rëndësishme, që na përkasin të gjithë neve, sepse negociatat që do hapi Shqipëria me BE-n, shkojnë për shtetë lloj partie, sepse do jenë disa marrëdhënie që ne do të ndërtojmë për 40-50 vjetët e ardhshme. Edhe ajo do impact breza me radhë, kështu që vërtet duhet të rritemi për te pjatës që në cila anje. Ndërko, i gjatë për i majtë. Unë jam i majtë, po ajo nuk do të thotë që... Sa që kemi në të bëjmë të pytje, po, mi që së të them sa e ke rogën, dani. Tani, nga mbi emri dhe nga Flora, besoj se do ishte ndryshe. Po, ajo nuk më bëndë më dhe në duhet të përkas njëra sa nëse... Apo tjetër. Mënë, je i majti i Korbin, i majti Bleris, i majti... Jo, Korbin nuk më qenë se shumë ekstrem, po mendoj i moderuar. I moderuar. Si që ishte në Tony Blair, apo si që ishte agenda Hillary Clinton. I majti shqetsuar nga Brexit. Po, i majti. Edhe mendoj që nuk është mirë për Britaninë, po dhe për Europën. Cili që çmimi që ti more nga Akademia e Shkencave të Britanisë së Madhe? Kam marrë një çmim që quhet Rising Star Engagement Award. Më shqipi thonë yllë në rritje. Yllë në rritje. Dhe ai çmim ishte në Britania e Madhe në 2018-ën, bëri summitin e Ballkanit Perëndimor, që erdhën 6 vënd që është pjesë e procesit të Borlinit. Për para saja, Parlamenti Britanik bëri disa raporte për të studiuar marrëdhënien që ka Britania me Ballkanin. Dhe unë aty kam kontribuar tek raporti i Parlamentit që u bë. Dhe kur doli raporti, unë jam situar si rreth 11 herë. Dhe mbas citimit, departamenti këtu mendoi se do ishte mirë që të më propozonin për këtë çmim, dhe unë propozova edhe një projekt pas çmimit që mund të bëjnë, sepse ishte edhe një fond që u dha mbas saj, edhe e fitova. Pjesës saj pastaj kam bërë dy aktivitete, kam bërë një aktivitet këtu në Warwick, e bëra vjet, u mundova që ftoja sa më shumë studios shqiptar. Nga Shqipëria? Nga Shqipëria ose dhe shqiptar që ishin në Europë për temat e caktuar se unë e bëra në fushët e sigurisë drejtësisë. Dhe pata mundësi që të promovoja disa nuk patëm mundësi që të vinin. Dhe një tjetër pastaj kemi bërë tek një think tank në Londër që është nga më prestigjioze, Chatham House, edhe atë ne fokusuam për kundër korrupsionin dhe shtetin ligjor, sepse
edhe në vendet të tjera në Europë, si në Hungari dhe Rumani, ka patur regres për sa i përket shtetit ligjor, edhe doja të bëja një krahasim, të mëse neve duam që të bëjmë ato reforma, po edhe ata i kanë bërë dhe kanë çfarë kanë ndodhur, edhe donim të mëndë që dhe të tregonim që jo gjithçka në letra mund të nxjerrë sukses. Pjesë të asaj të Chatham House, ne vendonim që të përfaqësonim edhe Shqipërinë ose le të themi të jepnim edhe Shqipërisë një farë platforme. Sepse është e vërteta në Britaninë e Madhe, Shqipëria nuk është se ka një emër shumë të mirë, apo më shikohet. Edhe unë mendova që do ishte e mirë që nga pala Shqipërisë të vinte një antar i qeverisë ta prezantonte reformën në drejtësi, duke qenë se reforma në drejtësi është e debatuar shpesh, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në Europë si është, edhe ministren e ftova që vinte të prezantonte reformën që ajo bëri dhe ajo të më prezantoi një pjesë të reformës. Ministre e drejtësisë. A do të thonë s'mund të thuash që me të gjitha institucionet ke pasur heshtje? Jo, me të gjitha. Do doja të vazhdoja pa fund këtu, por mbasi është më mirë që të flasim pak jashtë. Më pëlqen pak edhe të ecin për kampus dhe të shikoj. Kur je në këtë kampus dhe takon me një shqiptar, të duket sikur gjithë shqiptarët që vinë në Londër janë në këtë pozicion edhe janë po kaq të angazhuar. Nuk janë të tillë. Ne kemi në Londër sipas statistikave 100.000 shqiptar, por jo zyrtarisht sa Shqipra? Duhet të jetë mbi 200 ose 250.000. 250.000 shqiptar, të ardhur kush me maune, kush në gjitha mënyrat, kush e ka kaluar La Manche-n si dikur Otranton, kanë ardhur dhe janë në gjitha mënyrat, por një pjesë e mirë është formalizuar, i ka dokumentat, është adaptuar në jetën britanike. E vetëm një gjë që mungon, që më duket sikur mungon, është që të ngjiten bashkë copat e mozaikut. Njerëzit të bashkëpunojnë, të bashkëveprojnë, që të kemi ndonjë ditë edhe këtu lagje shqiptare, siç ka lagje greke apo lagje kineze apo siç bashkëpunojnë edhe bashkëveprojnë të gjitha komunitetet. Neve na mungon kjo. Do të flisja pak më shumë për faktin çfarë bëhet me sepse një prej angazhimeve të tua të tjera, përveç funksionit akademik, është angazhimi me home office për faktin çfarë bëhet me vizat e shqiptarëve, me lehtësimin e ardhjes së tyre, me krijimin e mundësive për të ardhur të punojnë në bujqësie ndërtim. Edhe jo patjetër duke ardhur me pasaporta të tjera të vinë edhe ti dorëzohen krimit të organizuar, po e bëjmë jashtë më mirë këtë, sepse ato janë biseda që kërkojnë më pak libra. Me kënaqësi. Këtu nga pata, jemi të rrethuar nga një natyrë që të bukos, le të thuash. Sepse është mënyra më e mirë ku mund të studiosh edhe ku mund të jesh. Ky është vendi yt i punës, vendi yt i shkollës. Po, ne këtu jemi në kampusin jashtë, më nuk jemi te fakulteti i drejtësisë ku ishim më përpara tek zyra, por kjo është pjesa e inxhinierisë, dhe siç pam pak më përpara ku ishin disa prototipeve të makinave që garojnë në Formula 3. Kjo pjesa këtu është e inxhinierisë, e gjitha? Kjo është e menaxhimit. Një pjesë edhe një pjesë është e inxhinierisë. Edhe kjo është hapur diku në 2006-2007, kur ka qenë Gordon Brown kryeministër, edhe ai ka ardhur e ka inauguruar. Ja, pra. Kjo është një prej universiteteve të Britanisë së Madhe që kur inaugurohet një ndërtesë e re, vjen një kryeministër patjetër, ishte Theresa May. Theresa May ka qenë në 2016, sepse shtohet gjithmonë një godinë e re. Po. Kjo është të ndikosh në këtë mënyrë në jetën e atyre që duhet studiojnë. Megjithatë, di ç'a po mendoja tani që isha në gjithë këtë në këtë vend që të bën të ndihesh mirë. Që nuk është vetëm dituria, nuk janë vetëm librat, është edhe natyra e gjërave, është edhe mënyra se si ti ndihmohesh, inkurajohesh të studiosh. Pastaj kjo na mungon neve, shqiptarëve. Fakti që të gjithë na ngulisin me është e vështirë, nuk bëhet, vend i vogël, nuk ja del dot. Kjo na bën keq.
se nuk ka ca njerëz përreth që ti investojnë optimizëm dhe na thon po që do bëhemi, po që do ja dalim. Shumë si që thuhet tyre këtu, se në fund fundit Shqipëria është shteti i ri dhe praktikisht siç i thuhet të rinjve, ti inkurajosh, duhet të thonë këtij vendi. Jam shumë dakord me ty, inkurajimi është një nga elementet më pozitiv që neve duhet të vazhdojmë të japim. Dhe për çdo nisëm që marrim, nuk duhet ta shikojmë që po se nuk bëhet, se jemi i numri vogël apo meqense ne jemi Shqipëria është e vogël dhe nuk ka. Mendoj që duhet kemi më shumë inkurajim, duhet investojmë më shumë për të inkurajuar që gjërat mund të bëhen pozitivisht, por mendoj që edhe duhet të shikojmë pak në afat më të gjatë, se siç edhe juve thatë më përpara, ne jemi një vend i ri. Edhe duhet kohë, për shembull, ne siç e shikojmë këtu ka mbi 300 vjet investim. Edhe bashkëpunim, po mendoj në qëfë se neve do investojmë më shumë edhe bashkëpunojmë edhe gjithashtu shqiptarët me njërë tjetën se nuk shefën se ne gjithmonë presim që qeveria duhet të vijë aty tek neve. Fund fund ne jetojmë sot në kapitalizm edhe kapitalizmi ajo është të jep lirin dhe neve të bashkëpunojmë. Unë po shikoja më përpara që ne po flisnim për bursat, shumë komunitetet të ndryshme si komuniteti nigerian që kam parë këtu që kanë kogja student, shumë nga komuniteti atyre edhe financon bursa. Komuniteti nigerian në Londër financon bursat e fëmijëve. Bursa për fëmijëve që ata të vinë këtu, edhe pas sa të kthehen në Nigeri të kontributojnë në ekonominë e tyre. Shumë mendoj që edhe neve mund ta bëjmë diçka të tillë. Domethënë që mund të mblidhemi bashkë, të bashkëpunojmë edhe mund të sjellim në student. Edhe nuk kemi pse presim, se ideja është që nuk jemi bashkë se është ambasada që s'ta mbledh, nuk kemi bashkë se këta janë me PD-n, këta me PS-n, jo. Ti je shqiptar, ti mund t'ja dalësh ose bëhesh komunitet. Edhe mund të heqësh dhe imazhin e keq, se kjo është andi që më vjen keq. Britania, shqiptarët në Londër nuk përfaqësohen nga tiem dhe vajza si ti. Ti nuk je shembulli kryesor, ose më mirë, ti nuk je ai çfarë merret shembull. Britania, shqiptarët këtu prezantohen në lajmet tona, në lajmet e portaleve, në lajmet e mediave me shqiptar që mbjellin drogë, shqiptar që shesin drogë, shqiptar që vinë me maune. Po tre që e mori, vetëm shqiptarët e bukan këtu në Britani? Natyrisht që jo, po ka element në mikse të problemit që pse është. Shqiptarët, shumica që kanë ardhur, vinë me një kosto shumë të madhe, më paguaj nuk e di diku te 13 ose 15.000 pound për të ardhur, edhe vetëm ajo mënyrë për t'i shlyer, zakonisht i shtyn për të shkuar te kriminaliteti, që ajo është një pjesë që bën peng. Pjesa tjetër mendoj që është edhe pak ajo kultura ajo që ne kemi që neve duam që t'i bëjmë shumë shpejt gjërat. Ajo mund të jetë edhe fakt kulturor që ne kemi patur duke qenë një vend komunizëm edhe siç u hap liria ne i duam që të gjitha me njëru, shumë shpejt. Dhe kjo kërkon, po mendoj se komuniteti si neve, po dhe institucionet duhet të bëjmë më shumë për ta përmirësuar imazhin e shqiptarëve këtu, dhe neve t'i trajtojmë vërtet ato problematikat që cilat janë, dhe më këta djemë që meren me këto lloj, përse meren, në cila zonë vinë. Shumë nuk vinë në zona që janë të varfra, disa pasaj dhe bëjnë pre e krimeve të organizuara. Disa, që si që po flisim me më përpara, janë gati mbi 100 shqiptar minoren që vinë çdo 3 muaj në Britaninë e Madhe. Çdo 3 muaj? Çdo 3 muaj, dhe shumica atyre bien pre krimit të organizuar. Po, këtu mendoj se dhe prindrit ose familjarët që i nisin nga Shqipëria duhen të jenë më të mirë menduar, se disa nisen nga ajo që ti nisin fëmijët minoren, se do marrin dokumentet në Britani dhe pastaj do bëjnë letra të funda marrin edhe neve. Kur është kuajt e kundër ta, sepse ata u japin dokumentet dhe në moshën 18 dhe pastaj i kthejnë. Po është edhe problem, sepse ata fëmijët që vinë këtu kur janë 16, janë nuk janë në kontrol prindëror, për shumë si që mund t'je në Shqipëri dhe duke qënë sa ajo është një liri këtu pa kontrol, shtyën që shkojnë në për në klubet kriminale. Tërko, në folën bashkë për mundësin që ka që ju të ndikoni, të ndërhyni, të studioni mundësin që shqiptarëve të liberalizohen vizat me Anglinë, se e ishtë një feri vërtet, mënyra se si ti merë vizën Angleze, nuk e di për shtetet tjera, po për Shqiprinë është e vështirë. Dhe ti e i detyruar ti kështë në këtë mënyrë, kur mund të vishë në mënyra tjera dhe të punosh në mirëmbajtje shtëpie, në ndërtim, apo në bujësi në Angli.
Mendoj që këtu duhet të ketë një frym bashkëpunimi më të thellë si neve si komunitet, që duhet të kërkojmë përmirësimin e marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe, po gjithashtu dhe shteti jon duhet ta ketë më shumë prioritet dhe më një interes për të përmirësuar marrëdhënien, duke qenë se këtu ka një komunitet goxha shumë të madh. Për momentin është e vështirë që të krijohet liberalizimi i vizave, për shkak se ne nuk shikojmë me një sy të mirë për shifrat që neve folim, që janë rreth 1000 shqiptar në burgjet e Britanisë, çdo 3 muaj vin nga 100.000 shqiptar minoren. Gjithashtu gratë trafikuara dhe qeneve njerëzore, neve jemi në shifrat më të larta, jemi në edhe Vietnamese. Po në 2019-ën, ndes sillin gratë trafikuara në linga Shqipëria, sepse ka dhe një nonsens e gjitha. Ajo, statistikat kështu të regojnë, por ato që janë marrë me studime ose që edhe i kanë investiguar, disa nga ato janë fiktive. Për arsye se gjenin për të marrë qëndrimin. Gjenin këtu për të marrë qëndrimin dhe pastaj ja transformojnë. Edhe këto janë ato problematikat që neve nuk s'kemi si të kërkojmë liberalizimin e vizave, pa trajtuar këto. Unë i kuptoj dhe më disa nga këta njërës janë të dëshpëruar nga ana sociale e ekonomike që i shtyën ta bëjnë këto. Por ne pa i adresuar tamam këto, nuk kemi se si që të hapim një marrëdhënie ose të liberalizojmë vizat. Dhe unë mendoj që do ishte shumë e dobishme kjo të trajtohet tani, duke qenë se Britania do dali nga Europa, edhe ekonomia këtu do riorganizohet, sepse në fushën e argëtimit të kulturës, këtu ka qenë shumica nga vendet e Europës, po duke qenë se dhe poundi po bie, Europa po rritet, shumë po ikin, në vitin e kaluar gati mbi 80% që vinin nga vendet si Polonia dhe Rumania. Po e lën, po e lën, po ikin, sidomos ato që punojnë në fushën e agrikulturës. Shumë neve aty mundet të kontributojmë me vizat sezonale, po ky duhet të jetë një diskutim që duhet ta bëjnë qeverit, shtetet. Neve vetëm mundet të japim statistikat, mund të japim idet, po qofse nuk do ketë nga anë e tyre një palë që vërtet të ashtyën. Po e rëndësishme është që prej njerëzve që japin statistikat edhe ide të ketë edhe shqiptarë, sepse ka i kurkoha që ide të dhe një jemi thirë statistika për botën edhe ide të japin të tjera. Edhe prandaj unë të përgëzoj, të falenderoj që më kryove mundësin e kësa interviste në kampusin e punës tënde të një universiteti prestigjoz, ku ti e një emër i rëndësishëm edhe ti ke një gjurë këtu dhe uroj edhe në jetën e shqiptarëve që tani përfuten në Bashkimin Evropian. Uroj të dëgjoj më shumë për ty pas kësaj interviste. Faleminderit. Shumë faleminderit, shumë faleminderit që erdhët këtu. Ju falenderoj. Ishte Andi Hoxhaj në Warwick, në Britaninë e Madhe. Një histori suksesi, një histori që të bën të investosh në optimizëm. Takohemi së bashku në histori të tjera në Shqiptarët e Mrekullueshëm YouTube channel Dritare me Rudinën. Thank you.